Pjesëmarrja qytetarëve në vendimarrje lokale në Kosovë. Në vitin 2017, 4.425 qytetarë kanë marrë pjesë në takime të organizuara nga komunat ose 0.25% e qytetarëve në të gjithë Kosovën. 1.038 pjesëmarrës kanë qenë gra apo vetëm 0.15% e grave në të gjithë Kosovën. Në vitin 2018, pjesëmarrja qytetarëve në takime me komunat u ngrit në 24.510 ose 1.37% e qytetarëve në përgjithësi. 10.962 pjesëmarrës kanë qenë gra apo 1.27%. Në vitin 2019, numri qytetarëve pjesëmarrës në takime me komunat ishte 27.121 ose 1.51%. 6.466 pjesëmarrës kanë qenë gra apo 0.75% e grave në të gjithë Kosovën. Bahuzëri i qytetit tënd.